Të dashur qytetar, qeveria në detyrë me të gjitha ministrit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, Policia e Kosovës, Forca e Sigurisë Kosovës dhe mekanizmat të tjerë të shtetit janë 24 orë në punë e 7 ditë në javë duke u ballafaquar bashk kundër shpërndarjes së virusit korona. Kemi numër rekord të testimeve, po na vijnë ndihma e mbështetje nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Numri të infektuarve është 140, i të shëruarve 23, gjërsa kemi një të vdekur. Së fundmi është sërish Ministria e Shëndetësisë, ajo që e ka shpallur karantinën edhe në dy komuna tjera, në komunën veriore të Mitrovicës dhe në komunën e Zveçanit. Mirë po, nuk kemi dashur të bëjmë këtë gjë me tupan, në mënyrë që krizën shëndetësore të mos e thellojmë edhe me një tjetër. Ka pasur një dasmë në Zveçan para dy javësh, e cila e ka shkaktuar shpërndarjen e virusit COVID-19 atje. Jemi angazhuar maksimalisht që të ndalim shpërndarjen e virusit, duke ndihmuar të gjithë qytetarët e secilin prej tyre pa dallim etnie a komune. Ne e dim që Serbia ka pretendimin ndaj shtetit tonë të pavarur, të cilin ajo nuk e njeh. Ne e dim që ajo ndërmerr edhe veprime kundër institucioneve tona, posaçërisht në veri. Të gjitha këto, ne po i raportojmë tek fori dhe faktorët tjerë ndërkombëtar. Ne veprojmë e sillemi me kujdes, sidomos në këtë kohë, kur askush nuk mund të ketë prioritet tjetër përveç shëndetit publik. Po, ka politikanë zyrtarë të lartë në Beograd që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Mirë po, ka politikanë zyrtarë të lartë edhe në Prishtinë që duan konflikt në Kosovë, sidomos në veri të Ibrit. Ata duan të provokojnë tensione, sepse ata duan incidente. Projekti tyre i shkëmbimit territorial, si kur të realizohej, do të shkakton të konflikte e gjakderdhje të reja. Ai projekt dështoj. Tash duan konflikte e gjakderdhje në teren për të rikthyer të shkëmbimit territorial përkatësisht të ndarja e Kosovës. Krejt njajt është edhe ajo intenca për të shpallur gjendit jarëzakonshme me çdo kusht e çmim. Pasi që nuk arritën të shpallin për të bërë, duan të bëjnë që të shpallin. Ju bëj thirrje të gjithë shqiptarëve, serve, pakicave Tiranë-Kosovë, e posaçërisht në Mitrovicë, që të kenë kujdes, të ruajnë gjakftësinë e të mos bien në kurthin e atyre, të cilët për të zbrazur shampanjat e tyre, kanë nevojë të derdhet gjaku jonë. Mos bini në provokime e insinuata e intriga të ndryshme. Ato janë kurthi në të cilën do të bien vetë ata brenda. Në veçanti, i bëj thirrje kryetarit të komunës jugore të Mitrovicës Agim Bahtiri dhe kryetarit të komunës veriore të Mitrovicës Goran Rakic që të mos se acarojnë gjendin. Kemi nevojë që me gjithë fuqinë dhe dijen tonë të përkushtohemi kundër përhapjes së koronavirusit i cili nuk na dallon sa jemi shqiptarë serb, të ri, atë moshuar, të pasur, atë varfër. Bashkë duhet të luftojmë dhe të gjithë do të fitojmë. Nuk është koha t'ja tregoj muskujt njëri tjetrit për interesin e kush e dikujt. Atyre që kontribuan për ndarjen e Mitrovicës dhe e lanë të pazhvilluar e në mirim për mbi dy dekada, mos t'ju besoni tash kur kërkojnë sovranitet e integritet nga qeveria që rrëzuan pa i bërë as dy muaj në detyrë. Piskamat e tyre patriotike nuk janë për shtet, por për pushtet. Brengosit e tyre për veriun i kanë instrument për vetvete e jo konsiderat për juve. Edhe deklarimet e presidentit, i cili posillet si njëri nga liderët opozitar, merrni me rezervë dhe me qetësi. E denja thënjën e urtë të popullit tonë, se kur dhelprës po i digje i bishti, ajo thoshte se po digje të gjithë bota. Dhelpra po e tund bishtin e djegur që të na e djeg gjithë vendin tonë. Mirë po jo, nuk do ta lejoj. Shteti ynë është i të gjithve dhe secili jemi të tij. Le ta ruajmë veten dhe mbrojmë njëri tjetrin. Qëndroni në shtëpi, mbani pastërtin, rreni në distancë. Respektoni vendimet e qeverisë suaj gjithmonë në detyrë dhe dëgjoni udhëzimet e mjekëve tanë gjithnjë në shërbim. Ju dëshiroj gjithë të mirat të gjithë juve, familjeve dhe më të dashurve tuaj. Ju faleminderit.